Mirë se vini miq në programin People. Në fakt sot ka qenë një premte e paparashikuar, jo për shkak të ngjarjeve, po për faktin se do të pritej pak edhe se çfarë do të ndodhte. Kemi qenë gjatë gjithë kohës në vëmendje edhe në përditësim në Euronews Albania në lidhje me deputetin Ervin Saljani, në cilin dje gjykata e apelit ka ekzekutuar edhe vendimin për arrest me burg në një vit. Një vit burgim për Ervin Saljani. Ka padur intervista ditën e djeshme, ka padur analiza gjatë gjithë kohës në çdo program televiziv. Po çfarë do të ndodhte konkretisht? Është bërë njoftimi se sot në orën 5 do të paraqitet në drejtorinë e policisë për t'u vetëdorzuar, për t'u ekzekutuar edhe ky vendim dhe për të marrë masën e marrë. Megjithatë, pikpyetje në gjithë këtë ngjarje ka patur në lidhje me dosjen, pra se cilat kanë qenë masa konkrete, cilat kanë qenë dyshimet edhe drithiet për këtë proces gjyqësor. Deklaratat shumë ta ka patur sot, gjithashtu nga Zoti Bardhi, në lidhje me kërkesën që i është bërë Saljani si deputeti Partisë Demokratike për të ngujuar, duke e parë si një situatë politike, si një ngjarje politike, një mision apo një goditje që i është bërë Partisë Demokratike, po ndërkohë nga ana tjetër Ervin Saljani paralelisht, siç jemi duke e parë edhe në këto momente me pamje nga më të ndryshmet, do kemi mundësinë që të kuptojmë edhe ta ndjekim deri në paraqitjen e tij përpara drejtorisë së policisë në zonën e Myslimshyrit, aty ku edhe do të paraqitet, do të flas me ndjekësit dhe simpatizantët e Partisë Demokratike, të cilët kanë dalë për të kanë njoftuar në fakt se do të ketë iniciativa të ndryshme, reagime të ndryshme të forta, duke u shkëputur nga marrëdhënia e kuvendit, ka thënë Zoti Bardhi, po ndërkohë nga ana tjetër simpatizantët, të cilët do të protestojnë, do të reagojnë apo dhe do të suportojnë vendimin e Saljanit për t'u dorëzuar ditën e sotme në drejtorinë e policisë. E rëndësishme për të ndalur në këto fenomene, do kemi mundësinë që në programin People ta ndjekim paralelisht gjatë gjithë kohës me ngjarje. Do jemi në selinë e Partisë Demokratike me Ardit Hoxhën, kolegun tim nga Euronews Albania. Do të kemi mundësi me Eni Ferhat edhe Sara Demushin për të parë nga drejtoria e policisë në dy këndet ndryshme në lidhje me prezencën apo pritjen e deputetit Saljani për masën që është marrë. Pra një vit burg ku ka dhënë prononcime, ka bërë reagime gjithashtu edhe në rrjetin e tij social në Facebook dhe ka dhënë prononcime Zoti Saljani edhe ditën e sotme përpara gazetarëve se do të vazhdoj luftën e tij politike, do të vazhdoj fushatën e tij politike sepse është e rëndësishme ky vendim. Është e rëndësishëm sepse në këndvështrimin politik pritet që të kishin të jenë zgjedhjet e majit të 2025-s, zgjedhjet ku Saljani do të kishte përsipër në forcën e tij politike, pra në Partinë Demokratike, për të kontrolluar apo për të menaxhuar në një farë forme, për të luftuar për votat e të djathtëve në qarkun e Elbasanit. Një qark shumë i rëndësishëm, por me sa duket ky vendim, i cili është një vjeçar që me ligjin e ri të dekriminalizimit tashmë të kaluar edhe në parlament, rezikohet jo vetëm zgjedhjet e këtij vitit 2025, por gjithashtu edhe zgjedhjet e vitit 2029. Sigurisht që pikpyetjet kanë qenë të shumta edhe ndoshta nga kërkesa e Bardhit, pra në ngujim apo në një vetëdorëzim të Saljanit. Ndoshta në këto pikpyetje se cila do të ishte rezistenca që do të bënte deputeti, ka marrë përsipër që të vetëdorëzohet dhe luftën e tij ta bëj edhe pas qelisë. Komentet kanë qenë më të ndryshme, mënyra se si do ta ndjek fushatën duam që ta diskutojmë sot në People me të ftuarit. Pra në gjithë këtë panoramën e ngjarjes së ditës së sotme do ta kemi në të gjithë këndvështrimet, nga selia e Partisë Demokratike deri tek zona e drejtorisë së policisë për të kuptuar diçka më shumë. Unë dua që ta nis me siglën sepse u ndala tek disa detaje edhe tek një përditësim i ditës së sotme për të kuptuar më shumë. Po fillojmë me siglën edhe direkt bëjmë lidhjet me gazetarët tan për të parë se si është situata. Mirë, thash se do të presim se cili do të jetë reagimi dhe shoqërimi i Ervin Saljani, deputetit të Partisë Demokratike, i cili nga vendimi i ditës së djeshme të gjykatës së apelit që ka nxitur një reagim të madh, po ndoshta edhe ka tronditur patjetër gjithë skenën politike të ditës së sotme sepse bëhet politikani i parë i cili merr një vendim për kallëzim të rrem. Është e rëndësishme kjo për të parë edhe ditën e sotme momentin që ka njoftuar Saljani se do të dorëzohet në drejtorinë e policisë në ditën e sotme në orën 5. Do të shkojmë pak me Eni Ferhatin, ne kemi në këto momente në lidhje live për të kuptuar pak më shumë. Eni, si është situata? Ti gjendesh përpara drejtorisë së policisë apo jo?